fluks maturantësh pranë qendrës së shërbimeve arsimore për të bërë legalizimin e diplomës. Në tre ditë sipas dhënave zyrtare të QSHA janë bërë 750 legalizime të rinjve që kërkojnë të studiojnë jashtë vendit. Rezultatet që arrita ishin goxha të kënaqshme, mendova se ndoshta mund të kemi informime më mirë profesional nëse shkoj të studioj jashtë shtetit. Kam ardhur për legalizimin e diplomës sepse kam interesi të shkoj jashtë shtetit për të studiuar jashtë shtetit. Arsyeja pse do të studioj jashtë shtetit është se ka shërbime më të mira. Për shembull, që dua mjeksi, kam qeftë ikën në Universitetin e Bolonjës në Itali. Arsyeja vetëm është sepse jashtë shtetit janë disa mundësi më të mëdha, më të mëdha që të ofrohen, pasi këtu ka shumë kufizime të cilat nuk lejojnë të rinj studentët që të vazhdojnë atë që duan ose kuota të cilat nuk favorizojnë ata që meritojnë. Kam një javë që sollate me letrat, pastaj të më dalin edhe do shikoj se çfarë do bëj për në Gjermani. Së pari, sepse vetë sistemi akademik francez siguron shumë më tepër kualitet studimit. Pastaj sigurisht edhe është edhe fakti që sistemi arsimor shqiptar në aspektin e universiteteve nuk jep kualitetin e duhur. Itali, Gjermani, Francë, Belgjikë ose Hollandi janë shtetet ku ata kërkojnë më së shumti të studiojnë. Sa përket fushave të studimit, mbizotrojnë degët e ekonomisë, inxhinierisë, teknologjia e informacionit, mjekësia si dhe infermeri. Veç Tiranës, numri më i madh i aplikantëve është nga Durrësi, Elbasani dhe Pogradeci. Largimi i të rinjve është një alarm, pasi fatkeqësisht pjesa më e madhe e tyre nuk rikthehen më në Shqipëri për të dhënë eksperiencën e fituar jashtë vendit. Madje disa shprehen që largimi nga vendi është qëllimi kryesor. Keni mos synim të ktheheni në Shqipëri apo? Jo, s'bëhet fjalë, jo. Po mendoj që po të vazhdosh atje duhet ta vazhdosh pastaj edhe jetën dhe gjitha, skepse të kthehesh fare këtu. Si vetë fjalë, domethënë, përderisa un po studioj atje dhe nëse gjej një punë atje normalisht që skepse vjen këtu. Ka edhe një pakicë që mendojnë se edhe mund të kthehen. Sigurisht nëse e shoh që situata në Shqipëri është e favorshme në sensin që të siguroj kushtet e duhura që edhe un të kem një jetë ashtu siç do çdo njeri në Shqipëri, më mirëmendje. Sigurisht që do kthehem, por në rast të kundërt është një pyetje që mund edhe t'i jap përgjigje negative. Ideja e parë është që të kthehem në Shqipëri, më pas të shoh, domethënë se asnjëherë nuk i dihet. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Arsimit për vitin 2018 janë bërë 15.000 legalizime për studime jashtë Shqipërisë. Por sipas ekspertëve të Qendrës së Shërbimeve Arsimore, kjo shifër nuk është reale, pasi jo të gjithë fitojnë të drejtën e studimit jashtë vendit. Dhe veç asaj, rreth 80% e të rinjve kërkojnë nga 5 deri në 10 legalizime, pasi aplikojnë në shumë universitete.